Pas studimeve 4 vjeçare në qendrën universitare të studimeve usharake të FSK-s, 9 kadet të kësaj force u certifikuan sot me gradën e nëntogerit. Ceremonia diplomimit u bën në qendrën e stërvitjes dhe doktrinës në Ferizaj, me që rast morën pjesë udhëheqës të lartë të forcës së sigurisë, drejtues të pushtetit lokale qendror, si dhe shumë mysafir e familjar të të diplomuarve. Komandanti i FSK-s, General Lejtnant Raman Rama, tha se për 4 vjet rresht, këta kadet kaluan në sfida të mëdha fizike dhe psikike për të vetmin qëllim që të edukohen dhe të përgatiten për t'i shërbyer sa më mirë vendit dhe gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Por më duhet t'ju them që ky është vetëm fillimi. Rrugtimin tuaj në këtë profesion fizik, gjatë karrierës tuaj do të ballafaqoni me betejë dhe sfida të ndryshme, të cilat ju si udhëheqës duhet t'i zgjidhni. Por unë kam besimin e plot që me edukimin dhe trajnimin që keni bërë, vlerat që keni mësuar dhe gatishmërinë e juaj, do t'ja dilni shkëlqyeshëm në shërbim të vendit në ndihmë të qytetarëve atëherë kur ata kanë nevojë më së shumti. Nga jo, ne presim që të jeni udhëhec të ndershëm, guximshëm dhe me përkushtim. Të jeni të ndershëm dhe të veproni drejt, moralisht dhe ligjërisht. Për ministrin e FSK-s Akide Molli, diplomimi këtyre kadetëve tregon për kushtimin dhe synimet drejt një ushtrie me pjesëtar të diplomuar dhe të edukuar me standarde evropiane. Diplomimi juaj dallon prej gjeneratave të tjera, sepse ju diplomuat në vitin kur Ministria FSK-s ka bërë të gjitha përgatitjet e duhura për të filluar dhe zhvilluar procesin e transformimit të FSK-s në forcat armatosura të Kosovës. Qeveria Kosovës dhe ne si ministrie saj jemi duke punuar dhe duke u angazhuar maksimalisht që ky objektiv madhor në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë së vendit ton të realizohet sa më parë që është e mundur. Pasi që këta kadet morën certifikatën e diplomimit, ata edhe njëherë me betimin e tyre para komandantit të FSK-s dëshmuan se do të mbajnë me nderë dhe krenari këtë detyrë ushtarake. Pas hudhjes së kapelave, më të gëzuar se kur, u pan edhe familjarët që disa prej tyre mezi përmbaheshin nga lotët e gëzimit. Kurse nëntogerët e diplomuar, thanë se përveç privilegjit, kjo detyrë e re u jep edhe përgjegjësi. Kjo periudhë ka qenë periudhë 4 vjeçare, shkollimit, ka qenë periudhë e angazhimeve akademike, angazhimeve fizike edhe përgana e disiplinës, që ngonë 4 vjetë të shtira, po taman që shduhet përmëna formësu si oficera të Forcës së Sigurisë Kosovës, taman e kena kry trajnimin për lider ushtarak deri nivel togë. Deri tash kjo nuk ka ardhë si pasojen rastësisht, po është e prej punës madhe të instruktorve që e kam pasme neve, edhe të neve që kena zbatu urdhrat e tyne dhe kena kry misionet e tyne në baza ditore. Niveli edukimit dhe shkollimit të këtyre kadetve në qendrën universitare të studimeve u vlerësua lart edhe nga njohës së fushës ushtarake.